Jam duke kërkuar fshatin Kurdari, pasi aty banon një familje shumë e veçantë. Siç duket edhe nga harta, Kurdaria i përket rrethit të matit. Kemi dy variante për të udhëtuar drejt këtij destinacioni. Në qoftë se do të zgjidhnim rrugën e Arbrit, distanca gjeografike nga Tirana është 57,9 km. Ndërkohë nga ana tjetër, në qoftë se do të udhëtonim drejt rrugës Peshkopi-Maqellar, distanca gjeografike është 110 km. Zonja e shtëpisë do të më tregojë se si ajo dhe bashkëshorët i saj janë shndërruar në dy fermer YouTube-i. Fshati po boshatiset, sepse s'po del llogaria. Qetësia dhe rahatia dhe ajo kënaqësia që ta jep natyra është një relaks. Këtu mund të dhemin këmët, dhem muskujt, po nuk të dhem koka. Gjimi këtu në fshat është herët, kur këndon gjeli. Qomi më gjithë, slaj sytë, rregulloj krevatin, pi një gotë qumësht, edhe pastaj direkt ke punët. Une quhem Lavdije Alimeri, jam lindur në një fshatin Benj, dhe jam martuar këtu në Kurdari. Për një jam e burrin ka qenë me shpesi, kemi dy fëmijë të mrekullueshëm. Ja thëm çdo ditë me fjalë që falënderit Zot që erdhën në jetën time. Të thëmë të vërtetën, shtylla e shtëpisë dhe këtu në fshat i ka vë burri, shpatlat, si me thanë, që punët kryesore. Këte i kam pas trashgimi me kohë, qyshi ka pas qyshi, gjyshi ka pas primitive, faktikisht. 17 koshere, blet, i kam për përdorim vetjak. Nuk ka nëjë prodhim me fjallë si mas zonës, sepse unë nuk i lëvis për kulot, i maj vetëm këtu. Se zoni kulotës është deri me 20 maj. Pas datës 20 maj, nuk ka kulot mjaftushme për të morë mjaltë. Ajo varet edhe nga sezioni verës që vje mund bishi, për shumë mund të shpërthej i pjesë, po jo që vejnë mjaltë. Një sezion vjelje me fjalë që bojmë ne, ajo shko deri ka 10 kile për koshere, nuk është se... Unë si mjetë, 14 sëpë kam pasën prodhim, kam morë 120 kile mjaltë, nuk pasë kam morë nej prodhim kushit disë qëfarë. Në momentin që dhe hapish një koshere bletësh, duhet t'jesh i pajis me mask edhe me tymuse. Fjalë për t'i tymos bletët për t'i qetsu. Para se t'i hapish kapakun, duhet t'i hedhish tym të dera që t'i qetsohen. Mas 2 minutash duhet t'a ngrish kapakun e jose. Në rrasë se shef që janë t'acarume, detyrimisht që duhet t'a myllish, t'a hapish ditë tjetër. Kjo pjesa e vullosur, është ushqim që e konsumojnë gjatë dimrit. Ka edhe këtu të pambyllme. Kjo është pjellja kjo. Kjo është mretresh. Këtu zësojnë me pjellje. Shifë. Marrëdhëniet me burrin normalisht që janë shumë të mira, po ka dhe momente që na nxehemi si çdo çift. Po tolerusja më në fund jam unë.
punët janë të njëpasnjëshme që ti nuk ke kohë që dalësh ke komshia për pinë kafe apo për të nejtë. Duhet të fshi oborri, sepse gjithmonë ka gjethe. Edhe pastaj ke lopa, që do mjelim lopën, edhe ajo zgjat një gjysë ore. Do çelim pulat. Pula kemi një 40. Dhe duhet në ujit lullet. Lullet janë në zbukurimi e gjdo shpije fshat, sepse është jetë, është bukuri. Këtu të do puna, të vishesh sport, të vishesh gjithmonë, nuk e ke ato luksin që të veshesh një fustan edhe qëkësh të vjelësh rush, apo të bësh një pun tjetër. Kurse në qytet, në Borrell, po normalisht që veshja ka qenë më ndryshe. Kam jetu gati për 20 vite në Borrell. Profesion rroba qepse. Të maja zhurë me makinë saj të knaqë. Pasione për qepër rroba, ajo është dëshirë dhe është zanat që unë nuk më është se ma dha kush, nuk ma diktoj kush. Ajo ishte dëshira ime dhe pasioni im që e vogël me ato kukullat e vogla. Edhe u bën një profesion. Tani jemi rikthyer këtu në fshat. Shtëpia është e vjehrit e Vjerrës. Si vdiqen ato, ishte puna që çfarë do bëjmë ne me jetën tonë. A do kthehesh ti në Borrell apo do vijë unë kthej? Edhe ishte një llogari që, okay, po vi unë ne. Ishte ideja e fëmijëve që të hapim një YouTube me jetën tonë. Unë faktikisht në atë kohë që hapa YouTube-in isha akoma në Borrell, sepse kisha dhe djalin tjetër në shkollë të mesme në vit 3. Edhe thamë, okej, do e provojmë. Siç unë kam shumë dëshirë të shoh një kanal kinez, apo të shoh një kulturë arabe, a një kulturë tjetër. Edhe të tjerët kanë dëshirë ta njohin një kulturë shqiptare. Kur është në anglisht, është më kollaj për të klikuar dhe për të kuptuar dhe ato që flasin shqip. Fillimet e YouTube-it kanë qenë tetor të vitit kaluar dhe në prill, maj, domethënë në atë kohë plotësonimi subscriber dhe ne morëm diçka nga YouTube-i. Video e parë që kom bo kanë qenë turshi, që i kam lëtë kë kopshti, perimet edhe kam arrë i kam futë në për kavanoza dhe ka qenë ajo video e parë që kam filmu. Dhe ka qenë gjithë ngjyra dhe është gjithë ngjyra, është shumë e bukur. Unë përpareqis dhe një jetë që kam aty që po e bëj rrotull dhe kjo është ajo që them që nuk ka nevoj shumë të flasë. Qa duhet flasësh kur ti ke këtë në dorë? Kjo flet vetë. Ska nevoj për të folun që shikoj e sa e bukur, shikoj e sa kërkët në kuqe e ka. Kjo rrotullu e para kamerës dhe asi gjë nuk duhet të bëj më kompliment si për. Kupto? Pjesa
negativit e era është e dëmëzdoshme për familjen time, por një grua besoj në Shqipëri gjithmonë gjithjetën ka gatu, besoj unë. Ato tradicionalet kanë qenë dhe janë mësu nga brezparzberezi, nga mami im, vjeha, ose edhe te komshia ta e pa një diçka që e ka bo, edhe o, që këta bëj dhe unë ke shpia ime, një rëqel, një turshi, si e bërë ti, okej, ta bëj dhe unë. Shumicën në gjërave janë tradicionale, që i kemi bërë familje tona, por këmë futë dhe gjëra nga YouTube. Unë i bëj pak ushqimet me yndyrë pak si shumë. Kjo së ndikon të këne, sepse ne jemi gjatë gjithë kohës në levizje, gjatë gjithë kohës në punë, dhe nuk është se jemi obes. Kja të të ajo tjetër. Si o s'na e ati vidja që jo dhëm dje, a ma. A pra, unë e jo bre, se si kam fajnë. Po ti ti bre. Jo për zërë. Më dhëm e dhash ma shumë lëngë. Ake. Unë më kuzin gjithë më ke vidja, ku më kisë më të nove. Po shta kuzinja. Të komentet negative që më bëjmë, në qofta se mune mi reparu, mundohem t'i reparoj. Në herë e thëmë, pëse me ka ishë njerëva, unë s'të bëra gjë. Të gjithë papërjashtim, emigrant, të lutë, me co adresën, të vinë verët, vetëm një kafe t'a pina të borin tëndë dhe nuk du gjë tjetër. Bilës ne kemi majtë edhe një turiste ka qënë një dy ditë këtu. Ajo knaq me ne, çdo vend që ishim me punë tona, ajo erdhi mas nesh. Ditët që kemi planifikuar për të bë video, na do kohën e vetë, do procesin e vetë, dhe po thuj se gjysë ditës i herë, po e po që është e zënë me video, pastaj pjesa tjetër që vazhdojmë me punët tona që kemi këtu. Rakia Rushit është dhe rakijat më të mira që prodhohen dhe. Rushit duhet tjetë i pjek. Në asë rushi është i papjek rakia dhe lethartë. Në një fuqi plastike, për shembull, 200 litrësh, mund ta moshësh deri 180, sepse ajo vlë gjatë periudhës nga dita që i shtyp deri në ditën që vje për të zi. Pas 12 ditësh ose 14 ditësh, bëhet zjerja e rakijës. Në rast se rakijës i kaloj afati të zimes, mund të përdorësh ose misra të njëm, ose kungull për t'i heqë thartën, anën e thartë, në fjallë, se dele thartë vetë vetiv rakijë. Nga që i ka kalu koha e zjerjes. Pasit mushet, kazoni izolohet, i venet kapaku, edhe izolohet me balt, ose me dhe, të përzime me hi dhe me kryp. Ne zim raki vetëm për konsum për vete, nuk është se bëjmë raki për trek,
se nuk e ku ta qesh edhe po ta bënsh. Nga 18 deri 22 gradë, nuk është se zimër aki më të fort. Sa më e fort të jetë, më shumë të trullos. Unë kam ditë më shumë anonim, edhe kushdo që e ka pa ose e ka marrë vesh, e ka marrë vesh nga që janë rreth i afërt i jimi, ose thjesht e ka marrë vesh nga që e kam pa mamin dhe babin në për video, dhe pasaj më kanë thënë, oh, i pash, nuk është se unë kam dalë vetë duke të regu që kam kanal YouTube ose kështu. Si mërë e filmimin do kale klipet edhe t'i shohim cilat kemi filmu dhe i përzjedhim dhe pas taj të shohim edhe si po ecin statistikat e kanalit. Po shikoja që gjithë po vëhapni një kanal YouTube ose një logarinë në TikTok, gjithë cilën po ishte masive, ishte trend në ato momente, dhe them, po sikur ta bëjmë edhe ne diçka të tillë. Këtë ja them mamit, ndërkohë që mami po shikonte këtë kanalin që nga Azerbajxhani, që quhet Country Life Vlog. Ky kanali ishte shumë i famshëm, kishte diku ke 2 milion subscriber në momentin. Edhe po ishin gjëra të thjeshta ajo që bënin ato, domethënë thjesht po filmonin jetën e tyre në fshat. Gjë që ne kishim si mundësi dhe mami direkt tha, po dalun para kamerës, nuk ka problem fare. Gjë që edhe mu më surprizoj për momentin, se unë nuk prisja në fakt që dalësh para kamerës nuk është këtë gjaj lehet, edhe ishte shumë supportive, kështu që e vendosëm, e mendum edhe vazhdum me prodhimin e video. Editimin e kam mësuar nga YouTube-i, se për studiuar studio ingjinieri elektronike. Me gjitha të më pëlqen më shumë pjesa editimit, cilin e kam mësuar dhe vetë. Gjithmonë ka qenë se këtu është diçka e bukur, që doja ta bëja. Dhe më në fund, YouTube-i më dha mundësi që ta provoj dhe vetë. Që janë disa nga pamjet. Që se e kemi filmuar. Më shumë kohë hajnë xhirimet. Për të filmu, duhet gati gjysmë dite. Pastaj editimi dhe, se pjesë më të madhe e bëjmë me filmimin. Kështu që nuk kam shumë punë me editimin. Editimi është pothuaj se një orë ose dy për video. Që më të më hajë editimi, edhe më shumë koha gjetja e titullit për video, ose gjetja bërja e fotos perfekte, sepse duhet klikohet. Editimi i fotos është më rëndësishëm se sa videoja vetë. Shumicën e gjërave i shoh tek, si të thuash, kompetitorët e tjerë që janë në YouTube, pra kanalet të ngjashme me kanalin tim. Shoh se çfarë bëjnë ato dhe studios e cilat kanë ecur më shumë. Nga këto, pastaj zjedh që mund të implementoj tek videot e mija, edhe mundohem që suksesin atyre ta replikoj me anë të gjërave që kemi në rrotull këtu në fshatin tonë. Duke se kam një plan të rregullt xhirimi. Video do më thëmë mund t'i xhiroj gjatë një jave të gjitha, për ditë mund t'i xhiroj ndo një video. Edhe të mund të pasaj të ti planifikoj për t'i hedhë ditë të ndryshme të muajt, sepse kjo më jep lirinë që pasaj unë mund të lëviz, mund të dalë, mund të shkoj kudu, nuk jam i lidhur të puna. E ardhmja YouTube-it, e herë për herë në do t'a vazhdojmë. Kjo është aktiviteti pas ditës, mërëmi sa të mujnëmi, 2 orë, 3 orë, dhe pasaj fillojmë punë dhe tjera, që të kemi planë. Përveç kafshëve që i përdorim për qumësht dhe
mjet transporti. Kemi edhe macën edhe qenë, ato janë pjesë e jetës tonë, ato janë shumë shumë të dashur për ne. Ajo ideja për të futur në videot e YouTube-it ishte se ato të vinin vetë rrotull. Në mes të videos ti do të përgatitesh edhe atë sepse e ke afër. Edhe kështu që u përfshin dhe ato. Edhe dita mbaroi për sot, ditë e lodhshme, me punë plot. Sa të hash, darkën me fjalë të laja të enë dhe shpejt e shpejt me fletë gjumë. Me thamë fëmijëve të burrit, unë hika me fletë gjumë, si jam e lodhur. E kisha në plan me të futet e ty me mje lopën, këvetarë me mje lopën. Ta manat shinë si shtriga be fancë. Një, dë, një, dë. Në momentin që ja ve dhe thahet gjithë pjesa e baltës që i ke vunë kazanit. O ke kazani jam unë, aj qitë unë dhe të derë më janë. Ej, do të rrafë. Aj, harova të një unë. Harova. Me si presë me fletë që. Sa që më shoma.